Ambasador, do dalim pak tek tek ajo çfarë ndodh mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nga shumë kush mendohet që marrëdhëniet janë ftohtë. Mendohet që marrëdhëniet janë ftohtë mes Edi Ramës dhe Albin Kurtit. Por këtu mund bijem dakord që Kosova dhe Shqipëria janë më të mëdha se Edi Rama dhe se Albin Kurti. Dhe marrëdhëniet tona njerëzore janë më të mëdha se marrëdhëniet mes politikanëve. Besoj bijem dakord të pikë. Absolutisht, unë pajtohem me qasjen tuaj edhe ju e dini shumë mirë që këto konstatime, dhe më thënë kaq të... është krijuar një frym, pra, besoj edhe ju e si diplomat e ndjeni këtë frym që është krijuar. E kam ndije, por besoj që nuk e ndije një jetën e përditshme. Unë jam këtu. Po. Është shëtis edhe mes njerëzve, ndo një herë edhe në përbashki. Ditë më parë isha një fshat Fierit, për shembull, e vërejt një disponim normal, tani jeta po rrjedh normalisht. Kanë filluar të krijohen, forcohen lidhjet, bizneset mes vete, familjet mes vete, lidhje familjare, martesore, dhe më thonë, cilat ndjekin një linë paralele, po them, dhe në këtë rast sfid për qeverin është që ti shty sa ma shumë. Për qeverit, të dyja qeverit. Dhe dyja qeverit që të krijojnë kornizën e duhur juridike, ligjore, institucionale, për të përshpejtuar këto procese. Pra, unë nuk shoh, natyrisht, kjo mes dy kryeministrave, ata vetë i kanë komentuar, disa herë madje, që nëse janë disa një pik, që është pik që nuk pajtohemi, janë 99 tjera që pajtohemi. Vetë kryeministri ju i tha ditë më parë se ju habiteni, kur ulëm i Samir merën vesh. Dhe më thanë, nuk qëndron për mendimin tim, konstatimi, ka që kështu i hapur se jenë ftof raportet. Nuk e shoh. Edhe në beso që realiteti nuk fletë për diskat të tilë.